Tiranës dhe Gjirokastrës, Korça është qarku me më shumë infektime të reja në 24 orë të fundit. Problematike mbetet situata në shkolla, ku ka një numër të konsiderueshëm infektimesh. Por për të mësuar më shumë se si është situata në Korçë, do t'i lidhemi tani me korespondentin ton atje, Gjensil Shkëmbi. Mirëmëngjes, Gjensil. Si paraqitet situata e infektimeve me COVID-19 në Korçë? Mirëmëngjes, Esmeralda. Në fakt, Tirana mban numrin më të lartë të infektimeve në Republikën e Shqipërisë, ndërkohë që është qarku i Korçës ai që mban rekordin lidhur me infektimet në total të rasteve brenda institucioneve arsimore. Në total, në qarkun e Korçës janë më tepër se 230 raste të cilat kanë rezultuar pozitive. Momentalisht janë 60 prej tyre aktiv, ku pjesa tjetër ka qenë e shëruar. Momentalisht numërohen rreth 1011 raste aktive në total në qytet në qarkun e Korçës, 980 prej tyre janë të vetë izoluar në shtëpi, 28 janë duke marrë mjekim spitalor, ndërkohë që 3 prej tyre janë në terapi intensive, po ashtu edhe është rritur edhe numri i vdekjeve, ka shkuar në 56. Ashtu siç isha duke thënë, në fakt Esmeralda, vazhdon ende infektimet në institucionet arsimore, pavarësisht hyrjes në fuqi të vendimit të Ministrisë së Shëndetësisë në bashkëpunim me ato të arsimore për pjesën për mësimin e alternuar, pjesën mësimin fizik dhe atë online. Ende në fakt nuk kemi marrë raportimin e parë të një shkolle e cila të ketë shkuar online pasi mësues në qarkun e Korçës të jenë infektuar. Ende kjo nuk na është bërë ditur nga drejtoria vendore e arsimit në qarkun e Korçës, ndërkohë që duhet të thënë që numri 230 është numri në total i mësuesve, por mendohet të jenë akoma më tepër pasi këto 230 raste janë të tamponuara, kanë rezultuar pozitive dhe janë të testuara, ndërkohë që duhet të thënë se ka pasur nga ata individ të cilët ushtrojnë profesionin e mësuesit, ndërkohë që u infektoheshin pjesëtar të familjes dhe i kishin të detyruar për të karantinuar, ndërkohë që nuk u bëi tamponi. Pra, sipas të paktën kështu epidemiologëve dhe gjendjes epidemiologe këtu në qarkun e Korçës, rastet brenda institucioneve arsimore janë alarmante. Si po zbatohen masat kufizuese të vendosura? Në fakt duat shosh këtë pamje të pazarit, është pamje bosh në mëngjes, ndërkoj që ndryshe nga pamje që Euronews Albania ka transmituar javën e kaluar, ku pikërisht pazari vjetër i Korçës ishte mbi populluar nga turist, kryesisht ata vendas për festat e flamurit, për festat e fund nëntorit, e nga pamet që ne transmetuam duke qartë, duke shin në fakt alarmante, ishte pjesa në momentin kur shihje persona dhe individ të cilit nuk mbanin mask, ndërkohë që është pothuajse e pamundur, është utopike të mendosh që në pazarin e vjetër të Korçës mund të respektohet distanca e kërkuar nga Ministria e Shëndetësisë. Kjo në fakt duhet të thënë jo vetëm për fajt të turistëve, por edhe për fajt të operatorëve dhe të cilët operojnë në pazarin e vjetër të Korçës. Korçë është një qytet i cili mbi popullohet në fund vit, në festat e fund dhjetorit, në festat e fund vitit nga turistët, e në fakt kjo koha e ftohtë siç duket edhe tani patjetër që do të bëjë që turistët të futen brenda, çka do të rritë rrezikshmërinë e infektimeve brenda në ambientet e brendshme, e duhet thënë që duhen zbatuar në mënyrë më rigoroze në qytetin e Korçës, sidomos Korça që është një qytet i cili frekuentohet më së shumti nga Tirana, Elbasani, Durrësi dhe Vlora. Mirë, Gjensil, të shohim se çfarë do të ndodhë për Krishtlindje, ku është një destinacion i preferuar Korça. Faleminderit për këtë raportim.